Gjdo shëshori e trektimit të produkteve të naftës dhe gazit do të gjobitet me 2 dëri në 10 milion lek, nëse nuk respekton qmimin tavan të vendosur nga bordi i transparentës dhe kufizimit të përkoshëm të qmimeve për hidrokarboret. Nëse shëshori e trekton me shumiz dhe nuk respekton qmimin tavan gjobitet me 10 milion lek, ndërsa në resit trekton me pakic, produkteve të naftës dhe gazit dënohet me gjobë në masën 2 milion lek për në aktin normativ botuar në fletoren zyrtare. Gjoba derdhet 100% në bugjetin e shtetit, por në ras për sëritje, shushëris i hishet licenca e trektimit. Ky akt normativ të të kompanit e hidrokarbureve të sigurojnë rezerva për 90 dit, që logaritet me mesatare në konsumit, që shushëria ka patur vitin e kaluar. Nëse kompanit nuk marrin masa për rezervat, ato të dënohen me gjop me 50% të masës që u mungon dhe përjeshtohen nga proceduret e prokurimit publik, për një periud tre vjeqare, si pas aktit normativ al petrol shua, me shëllim për mirësimin e situatës e furnizim të hidrokarburave, ka të drejtë ndërhy në marveshje direkte me qëqëri private ose publike. Bordi i merë vendimet me shumit së thjeshtë të gjitha antarve dhe ka në përbërja Ministrin e Ekonomis, Infrastrukturës, Dretorin e Tatimeve dhe Doganave dhe PIS përfajtsues nga shëshërit e hidrokarbureve të cilat kanë gjiron vjetore më të lartë në vitin para ardhës, tre nga trektime me shumic dhe dy përfajsues të trektimit me pak Në rastet e të konfliktit e interesit të përfajsuesve të shushurive hidrokarbure dhe të cilave meret masa administrative, përfajsues i merë pjes pa të drejt vote në mblithjen e bordit dhe përjashtuat nga vendimarja për saktuat në akti normativ. Para në akti normativ mbeten në, në fushi për a i shku sa zjatë periude e situatës e emergjensës në tregun e hidrokarbureve, që në rastin konkret është ndikuar nga lufta në Ukrajin, qmimit e van vendoset në vërësit të qmimit në trejshet ndërkomtare dhe nga 12 dheri në 15 mars në Shqipëri, nafta e benzina duhet të shqite një më shumë se 217 lek për liter, dërsa gazi 93 lek për liter.